Dikush fërkon duart, dikush gishtat dhe dikush barkun, Manjani shpjegon betejën për statutin që bë çështja më e nxehtë. Kreu I grupit parlamentar të Partisë Demokratike Enkeleda Alibeja I ka tërhequr ankimimin e bërë në gjykatë për statutin e Partisë Demokratike. Megjithatë në regjistër sot njihet statuti 17/21, I ndryshuar nga Lulzim Basha, dy grupimet e PD-s, së përçar kanë nisur prej gati një viti betejën në gjykatë për të regjistruar statutet e tyre, si dhe janë bërë disa apelime mbi vendimet e gjykatës. Situatën e komplikuar e shpjegon ish-ministri I drejtësisë, juristi Ylli Manjani, I cili thotë se aktualisht PD-ja e rithemeluar deri më sot është ndalur të garojë në zgjedhje. Kjo është rrjedhja e ngjarjeve që kanë çuar në këtë realitet antidemokratik, shprehet Manjani, do me thonë që të sqarojmë konfuzionin. Luli në 17/2021 ndryshoi statutin, por se kishte regjistruar në gjykatë. Mbi statutin e 17/2021, I vetëmblodhi kuvendin e PD-s dhe bëri statutin e tij në 11/2021. Luli për inat të 11/2021, pavarësisht se I shkarkuar u vetëmblodhi te Pallati I Kongreseve dhe bëri statutin e ri të 18/2021, ndërkohë që PD-ja e rithemeluar çoi për regjistrim statutin dhe ndryshimet e tij në gjykatën e Tiranës. Të njëjtën gjë bëri dhe Luli, pra çoi në gjykatën e Tiranës kërkesën për regjistrimin e statutit të Korikut dhe të 18/2021. Gjykata e Tiranës, gjyqtarja Blerina Muçaj vendosi të lejojë regjistrimin e statutit të Korikut, por jo të 18/2021. Ndërkohë, po në gjykatën e Tiranës, Agron Zhukri vendosi të lejojë regjistrimin e statutit të 11/2021 që miratoi kuvendin dhe stadiumi. Para se të bëjë regjistrimi statutit të PD-s, rithemeluar Gazbardhi paraqet ankim në apel kundër vendimit të Agron Zhukrit. Praktike palejueshme sepse as Luli dhe Agazi nuk ishin palë në gjykim. Gjykata e Tiranës I aprua ankimit absurd të Gazbardhit. Ky ankim pra që nuk lejon regjistrimin e PD-s së rithemeluar ende nuk është shqyrtuar në apel. Apeli ka patur një shqyrtim, një ankim tjetër të bërë nga Libeaj ndaj vendimit të Blerina Gurit për mos regjistrimin e statutit të Lulit në 18/2021, ankimi I cili përfundoi me turp për ankuesit. Pra në regjistër sot njihet PD e Korikut të 2021, duke mos lejuar regjistrimin e 11/2021, ku filloi realiteti të shohin të gjithë. Gjykata e apelit me relatore Elona Stavrin nuk ka gjetur ende kohë të hedhë poshtë një ankim të Alibej Bashës që s'ka pikë legjitimiteti. Përfundimisht PD e rithemeluar deri më sot është ndaluar të garojë në zgjedhje. Kjo është rrjedhja e ngjarjeve që na kanë çuar në këtë realitet antidemokratik. Dikush fërkon duart, dikush gishtat dhe dikush barkun, por kjo nuk ka lidhje me zgjedhjet demokratike, kur një grupim I të madh I mohoi të drejta të garojë.